Këtu për herë të parë doli publikisht ushtëria qëllirimtare e Kosovës. 21 vjetë më parë, derisa po varose i mësuesi i vran nga sërbët Halit Geci në laushtë të Skenderajt. Në ditën e flamurit komtar, u ledzua një letër nga Rejep Selimi, atë ish ushtar i UQK-s tani që janë bërë më shumë se dy dekada nga ajo ku, protagonisti atë hershëm thot se deri tek e sotmja është bërë shumë punë. Merit për, për, për një zhvillim të sotëm që është, kanë ushtarët e UQK-s, ushtarët e të MK-s, oficerat e kës, të MK-s, oficerat e FSK-s, dherit e dita e sotme. Ndërko deputeti i AAK-s, Daut Haradinaj, i cili ishte prezent kur selimi ledzoj fjalimin, tha se transformimi i FSK-s në ushtri është shpagimi i angazhimit të brezave ndër vite. Kër i shojmë djem dhe ri, ushtar dhe ri, është një emocion, edhe është nga shumë e madhë, dhe besoj që edhe kja ushtri që po kryohet do tjetë me standardet në atës, do tjetë pikrish sinimi cilën në ata që ju sakrifikun në esot dhe e realizojt daljen publike për her të par të UQK-s e kishte përjetuar fort mirë atko edhe ga një vojvoda nga Lausha e Skenderajt. Ky thot se emocionet për të janë të njëjta edhe tani kur vendi u bë me ushtri si pas ligjev. Jam shumë i knoqën. Se ushtore dhe vetë për porë e më kone e di që ka ushtori, ushtori e më brunë vendin e vetë. Lajmi për formimin e ushtris i gëzoj edhe banore tjerë të kësaj ane gjakë i deri tyre, është kontributi që sot kemë në sot një ushtëri të Kosovës.